Mirëmëngjes. Mirë se erdhët në studio. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Është kënaqësi shumë e madhe të flasim edhe për një tjetër ekspozit, për edicionin e 4-të, sepse çdo vit në studio bisedojmë së bashku dhe kam kënaqësinë që edhe kësaj radhe të flasim prapë për ekspozitën e artistëve vizual të Kosovës, të Asociacionit e Artistëve Vizual të Kosovës, e cila do të hapet sonte. Besoj që jeni gati apo jo? Po, po, afër jemi. Faleminderit edhe për ne, është kënaqësi të jemi musafirë në emisionin e ju. Faleminderit shumë. Atëherë flasim pak, fillimisht po nisim me këtë ekspozitë që do të hapet sonte. Sa punime do të shfaqen dhe kush do të ekspozoj? Ashtu si që thëtë edhe ju, sonte hapet edicioni 4 i ekspozitës vjetore të antarëve të artistëve të asociacionit. Do të ekspozojnë dikun 20 apo 21 artistë saktë, duke 20 janë. Gjithsej nga 90 artistë, pasi që kanë marrë pjesë ata që kanë qenë, domethënë, më të përgatitur, kanë punuar domethënë në kohën e fundit, pasi që një kriter është për të ekspozuar, janë punimet gjatë vitit të parë, gjatë vitit të fundit apo dy vitet fundit. Pra do të janë punimet freskëta. Po, gjitha janë punime të reja të pa ekspozuara ndonjëherë. Edhe ka një begatit e me vlerave që ja vlen të shoqohen. Është sikur një fest edhe për antarët e asociacionit kjo periudha për të punuar dhe për të ekspozuar në edicionin e radhës, apo jo? Po, pikrisht, se kjo ekspozit është e vitit kaluar, pra të edhe 2022 atë e shofim. Jeni vonu pak, sepse është nashë në nëntorë. Po, je, zakonisht e për ju kujtohet. Ne zakonisht e majmë mujnë në ndorë, dhe më thonë, bëhet valorizimi punëve të artistëve që kanë arritë gjatë këti viti, apo vitit kalumë. Mirë po, mbështetje nga komuna Prishtinës që është donë, të cilin e falenderojmë. Orë vënu, dhe më thonë, ata e në vënu me procedurat. Edhe ka orë dikun ka fundi në 10 orë. Pra të edhe mi du të mbajmë këtë mujë. Zakonisht, dhe më thotë, kjo ekspozit bëhet për artistët për t'i tregu ato vlerat, ato punë që i kanë bërë gjatë vitit apo gjatë dy viteve të fundit. Kjo ekspozit është, mund të themi edhe një traditë e cila vazhdon, dikur është quajtur salonin nëntorit i Shoqatës Artistëve Figurativ të Kosovës, mirë po pasi që aja tani nuk funksionon, ne jemi si vazhdimësi asaj dhe mbajmë atë traditë, po me njëjmë tjetër. Salonin nëntorit, çfarë kanë nënkuptu? Pikrisht një jetë gjatë, po, ku ndahen edhe çmime. Edhe të ne ndahen, 3 çmime. Cila çmime do të ndahen këtë vetë? Çmime, janë, nuk kemi mua ato rëngime vendi parë 2-3, vajët i rruja profesionale, për këndë vendosë. 3 çmime do të jenë në zhanëve të ndryshëm. Cila të zhanëre? Po, cila do që tjenë, se ne kemi, do më thonë, veprat janë të, ka pikturë, skulpturë, grafikë, ka artë konceptualë, artë bashkohorë, mediumet të ndryshme të cilat tani përdorën në kohën e fundit. Kemi do të thotë një konglomerat apo një opost bukur që të shifet sonte. Si po shkojnë punët në asociacion? Të rikthemi pak edhe të punët tjera, sepse ju i një formuar apo i një ribashku në vitin 2018, por keni bo mjaftushëm punë gjatë gjithë këtyre viteve. Edhe të pas parasysh edhe Covidin, keni vazhdu? Ne kemi vazhdu vazhdimisht. Keni vazhdu punën? Pyti me vend është, kemi bizdu edhe radhave tjera që asociacioni ende ka vështërsi paka shumë me hapësira, ku do të ketë një hapësirë dhe vetën. Tani kemi një premtim nga në komunës, nga kryetari komunës, që do të kemi shpet edhe në një hapësinë tonën, si kërë që ka asociacioni arkitektëve të tjere tjere, ose në vendet që janë zhvillume pikrisht ato. Pastaj, ne duhet, nëse marim këtë hapësinë, duhet që të sigurojmë pastaj një bugjet vjetor. Në mundu se jemi institucion jo qeveritar, mi po jemi institucion organizat jo qeveritare, cële duhet të funksionaj gjatë tërë vitin. Edhe pastaj ne do të kemi një farë kontinuiteti pak më edhe më të vrullshëm, ose më të begat, më stabil, bravo.
Deni tani kemi funksionu, do të thonë, jemi tu funksionu me projekte, do të thonë, do projekt veç e veç. Ende nuk kemi ardhë deri aja që do ta kemi buxhetin vjetor. Sa është e vështirë të funksiononi në këtë formë, sepse duhet të aplikoni çdo herë projekte. Është e vështirë, duhet të aplikosh po vono, sikur tani u vono, jo ka, jo s'ka, jo i vetë. Pranohet apo jo? Pranohet apo jo? Mirë po, deri tani kemi realizuar gjithsej të 6 evenimente. Kjo është edicioni 4. Kemi realizuar 2 edicione të vizatimit ndërkombëtar. Që është, domethënë, i vetmi eveniment Kosovë pas luftës. Që këto 2 e patëm në vitin e kaluar edicionin e dytë, së mbaz çdo 2 vjet. Si projekt shumë i suksesshëm, që ai duhet të rritet edhe më tutje. Ta merë rrugën së kur qenë në të kryot një farë bienale vizatimit ndërkombëtar, edhe kështu e quajmë. Ma to kushte, ma to mundësi që kemi pas, besoj që kemi, edhe si që thatë ma herët, ne edhe në gjatë pandemisë nuk kemi ndalë. Sidomos artistët edhe kanë lindë shumë artistë gjatë asaj kohë, apo jo? Kanë lindë artistë ka shumë. Shumë. Sa e të interesum të bëjmë pjesë e asociacionit? Ka të interesum, ne japim për çdo vjetë. Pranimin e antarëve të ri, të rregull do thot. Është një farë kriteri që të ketë një shkollë, ne dim që edhe artistet ka dhe pa shkollë janë artist mirë, po është një farë kriteri lehtë, po të jenë aktiv që punojnë, tregojnë blera. Edhe njerë po thonë që kemi artist shumë të mirë të rritë, në të arë gjeneratet të reja, pasi që edhe interneti ka bëtë vetën, mund të vizitoj çdo muzej, çdo ekspozitë të jashtme pa qenë atje prezent fizikisht, edhe kështu që ka frymëzim të mirë artistik. Mirë shumë. Deri më tani jeni diku rreth 90 veta pjesë e asociacionit. Deri tani jemi 90 antar, 90-ni. 90-ni antar. Mirë shumë. Ekspozita do të hapet sonte në Pallatin e Rinis. Do të qëndroj për sa kohë do të qëndroj e hapet? Fal. Do të qëndroj 2 javë. 2 javë do të qëndroj. 2 javë, pasi që kësaj radhe kemi pak jo vështërsi, po në zakonisht e kemi mbajtë në fakultet të arteve, në të galeri, po këse e radhe me se që është duke e renovuar, ja? E mbajmë në salën e ekspozuse, që të aja kashi salës kuqe, ku aty tani janë filharmonia, bojnë prova, kanë marë se objekt, dhe sa ta pojnë objektin e tyre. Mirë po, falë bashkëpunimit e drejtorit Bakiasharit, të cilën falëndërojmë, kemi hasë mirë kuptim që të hapim aty. A do të qëndrë një dy javë. Shumë mirë. Është një hapsir e mjaftushme, është. E knatshme, është e përshtatshme? Është deri dikun, do më thonë plëcon kushtet. Për para, para se ti kemi këto galeri tjera, aja ka qenë dikur. Them nështë a para 20-30 vite, aty në ekspozuar për para. Sepse nuk do të ketë vetëm piktura, por do të ketë skulptura? Do skulptura, grafika, tjera. Mirë shumë. Por, kjo, përse më po flasim, pra kjo edicion, do duhet të ndodhten në nëntor të vitit kaluar, e keni shty për çështje të ndryshme, të cilat i përmendëm. Kurse ju jeni duke u bërë gati edhe për edicionin e vitit 2023, që pritet ndodhë nëntor, po besoj, shpresojmë që s'do të lëviz data. E, tani, kjo pyetje shumë me vend, kjo është edicioni 5, i 2023-es, do thotë është, do të mbahet në galerinë kombëtare. Një fest edhe më e madhe? Edhe më e madhe, është vendi më adekuat, më profesional. Edhe kësa rrëdhe të tjetë rrisi, pasi që do të bëhet me kurator të jashtëm. Ne kemi konkuru vjetë në programin e galerisë kombëtare, në është aprovu për këshillin drejtues, bordit, si ta quajmë. Edhe kësa rrëdhe do të shkojmë me kuratori që vjen nga jashtë, edhe ai do të vendosë për të gjithë këta 90 antarë, do të bënë seleksionimin, do të përzjedhë vepra dhe do të bënë kurimin e ekspozitës. E të shofim do tjetë pak më ndryshe, po ndoshta pak më mirë. Shumë më mirë ndërta, se sa herë. Me siguri që po. Merë formë çdo vete ma shumë? Me siguri që po, edhe po mundohem që t'japim formë bashkohore, që mos t'i kalojmë, t'i lojmë ato, do më thonë, ato traditat. Jo që nuk kanë vyjt dikur, po tani nuk përdorëm, për shembull. Që deri me tani ka qenë me marë gjithë pjesë, ka qenë fillimi, që mos, do më thonë, mos të ndinë dikush vetën ma neglizhum apo jo. Mirë po me gjithatë edhe kështu ashtu artistët vetë bojnë seleksionimin, nëse nuk punojnë 2 vitet e fundit apo ne nuk marrin pjesë. Dhe është një farë lloj
kriteri për me qenë, ndoshta veprat më të reja, më... Është më e lehtë, sepse nuk i vetët në barën e askujt, vjen një artist i huaj. E kurto me kuratorën, ndryshe pasi që kuratori vendos vetë, mund të bëjmë temë, mund të përzjedh punimet. Po, dhe atë dështatë. Edhe domethënë do të ketë rrisi që dhe ne e mirë presim. Po, keni menduar që vitet e ardhshme, t'i ftoni, ndoshta edhe si musafir, edhe artist tjerë nga vendi që të ekspozojnë? Jo, kjo është vetëm për... Jo, kjo është vazhdimësi që përmendëm më herët e sallonit të nëntorit. Do thotë bëhet valorizimi i punës artistëve anëtarë që janë. Edhe pra të ndohen edhe çmimin e performancës shpërblet. Puna, shpërblet puna aty në. Pra nuk do të ketë jo, nuk do të ketë nga jashtë. E ato musafir nga bon ekspozita ndërkombëtare siç e kemi bienalen e tjera të tjera. Po, çfarë punë tjera ju presin në asociacion përveç këtyre dy ekspozitave? Përveç këtyre dy ekspozitave, megjithëse këtë vit se kemi bienale më çdo 2 vite, kemi edhe projekte tjera, po kthehem që siç e thashë në fillim, që nëse marrim si vjet një grant vjetor, atë do të kemi edhe evenimente tjera, për shembull. Do të kemi një simpozium të artit, një studim të zhvillimit të artit në Kosovë, daton që nga vitin 1900 deri më tani është kogja një volum i madh i punës databazë artistëve. Edhe kemi tjera që tani mos të mos ja marrim vëmendjen në ekspozitave. Jo, edhe kësaj po mos eksplorojmë gjëra që nes mas të thonë keni premtu, s'keni mbaj. Po thonë, nëse e marrim me buxhetin vjetor. Mos bëhemi si fushat politike. Duhet përmendni këtu që Ministria e Kulturës na ka qenë gjithmonë për kraje. Duhet ta falenderojmë për çdo gjë. Kështu që është treguar shumë bashkëpunuese Ministria. Po, ka vlerësu, domethënë me ato mundësi të mirë, po për ne jemi të kënaqur. Mirë shumë. Atëherë unë ju uroj fillimisht shumë shëndet, pastaj edhe suksese dhe shpresojmë që do flasim çdo vit për edicionet e radhës të Asociacionit të Artistëve Vizual të Kosovës. Faleminderit për juve. Ju uroj punë të mbarë dhe sukses. Faleminderit shumë. Pra dashur shikues, sot nga ora 18:30 në Pallatin e Rinisë do të hapet edicioni i 4 i Asociacionit të Artistëve Vizual të Kosovës, një ekspozitë vjetore, pra që mbahet çdo vit në kryeqytet. Është kuat tani për